Çdo bëj nëse fiton Luisi, ia premtimi që bën publikisht Megi Pojani. Shokët e Luizit, Mario Deda dhe Joni Ndoja, kanë qenë të ftuar në emisionin e Megi Pojanit, ku folën edhe për sfidën më të re atë të lyerjes së flokëve si Luisi. Teksa ishin duke biseduar në studio, dy shokët e Luizit komentuan ngjyrën e flokëve të Arditit i cili nga brun u kthye në biond. Teksa Motej shtuan se në rjet kanë filluar një sfidë ku të gjithë mbështetësit e Luizit të luajnë flokët biond. Kemi bërë sfidë të shohim tani, shpresoj që të na ndihmoni edhe ju që derisa të mbaroj Bigu, Shqipëria të kthehet në vend skandinav. Megi, ju ka ndihmuar ndopak kjo? Miku i Luizit, kam një javë që s'kam paguar parkingun. Më pas, shokët e Luizit kanë sfiduar edhe Megin, ku kjo e fundit premtoi se nëse Luizi fiton këtë reality show, edhe ajo do t'i bëj flokët bjonde.